Hai de! Po, digjo, më falë. Ti thej që është katragjysh. Mire në viska si për katragjysh. Edhe njerë. To katragjyshët. Me hiku koa. To katragjyshët. Erdi koa twerk. Ishte baba gjysh. Diku ke... ishte baba gjysh që bënd të kështu. Jo, jo. Tani baba gjyshi. Ska mund ke, ke blogu është mesaj. Baba gjyshi twerk. Me shkët thyni ke blogu. Ke blogu është tak, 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 arë. Ka qënë diku një baba gjyshi bëndë kështu. Ja, shtu me pak gomarinë që në të ndërgjurëm. Ja, ja, si bëndë. Tjetra, dora tjetra. Ja, si bëndë baba gjyshi, ja. Po. Ja, ja, kaq, kaq. I të jatë të dyja që, oke, bo, futi më burë më planë. Se janë kështu. Nuk e dije ti që kjo shoqja e unë kërcen më bukur se ju? Qive? Po, qëta dish ti, me qëta dish ti. Ja. Që si e marë ritmin. Pra, e të të moshat gjegjen.